Amin. Lutemi edhe për prejen e shpirtrave të shërbëtorve të Perëndisë, që të falë çdo faji për me dashje dhe pa dashje. Lutemi edhe për të lumturit dhe gjithmo kujtueshmi të themelues të kësaj shtëpie të shenjtë, dhe për të rëtrit dhe vëllezrit tanë të parafjetur ortodoks që prenë me shpresë këtu e kudo. Ti platojmë vajtime krijetarit. Yeah.